Sekretar i Partisë Demokratike apo i Rithemelimit, zoti Bylykbashi? Partia Demokratike një është, kështu e një edhe gjykata. Po apeli ende s'ka folur zyrtarisht. Po ka folur gjykata lart në këtë moment, që do të thotë vendimi apelit i ai i hershmi që i Zhukrit. Jo, vendimi apelit që prishi vendimin në shkallës parë i Zhukrit, siç thon ju. Po. Njihet si i tillë prandaj ai u prish, pra vendimi apelit u prish. Gjykata lart tha vendimi i gjykatës apelit nuk vlen më. Çfarë do thotë? Vendimi i Zhukrit që njeh 11 dhjetorin, një shkarkimin e Ruzim Bashës, një statut në ri, një komision e themelimit. Është sot në fuqi. Pra, vendimet e 11 dhjetorit sot janë në fuqi sepse i një shkallë parë. Nëse e prish apeli sërish, mundet, por gjykata lart ka marrë një vendim që në fakt është turprus për trupën e apelit. Pse? Se thot, i keni dhënë përgjigje çështjeve që nuk ju kanë kërkuar palët, dhe nuk i keni dhënë përgjigje çështjeve që ju kanë kërkuar palët. Na kuptoj. Në gjykatë kur shkohet zakonisht gjykata do të japë përgjigje vetëm për çfarë kërkojnë palët, kaq. Që do thotë ai vendim ka diçka thelbësisht të rëndë. E dyta, për ta mbyllur këtë argument me çfarë bëhet, po mund të jetë njerëz që kanë interes ta dëgjojnë. E dyta edhe, shumë, edhe duan të kuptojnë ku qëndron vula dhe sigla tani. Një nga kërkesa kryesore që ka qenë e jona, në atë proces, ka qenë rëzoni kërkesën që në fillim, sepse Enkileta Liberi nuk është palë në proces. Ska qenë shkallën e parë, nuk mund të bëtë palë në apel. Me sa duket, kësaj përgjigje, që nuk i dha përgjigje apeli, për kësaj pyetje nuk i dha përgjigje apeli, ndoshta është pjesë, ne nuk kemi parë ende ashtu hetimin e gjykatës lartë, por mund të jetë pjesë e shqetësimit. Por dim këtë, gjyqtari e shkallës parë, e cila njohu të drejtën e Alibejaj dhe e dërgoj çështjen e gjykatën apelit, u shkarkua pikrisht për këtë arsye. Për te i kësa historie, ne nuk e dim çdo të vendoset, por në këtë fakti ligjor dhe politik po donë ju, në këtë moment është, në fuqi është 11 dhjetori, që thot, statut i ri, shkarkohet Lulzim Basha, komisioni i themelimit dhe ecën për para. Që që dhe vula e re dhe sigla e re, që janë ato, në fakt ato të 90-91-et, në kuptan. Pra, në këta aspekt, kush do të spekuloj, ka një vendim gjukate, po spekulimi nuk zhjith me qështje gjukate, zhjith me faktin që ju e dinë shumë mirë. Ku është antarësia e PD-s, ku është shumica e strukturës, shumica e deputetve, por mbi gjitha, mbi 83% e zhjithve të opozitës, kanë votuar për ne. Pra, sigla dhe vula tani qëndron, derisa të shprehet gjykata qëndron tek ju? Është sigurisht e shkenë. Ligjërisht e kanë vjerë. Ligjërisht, është mbi bazën e vendimit gjykatës. Tani, të premten, pra në datë 26 janar, ora 10, socialistët tentojnë të mbledhin sërish komisionin e reformës zgjedhore. Deputetët e Bashës e kanë konfirmuar prezencën. Dëgjova edhe zotin Noka dhe zotin Bardhi tani, ndoshta ju ishit rrugës për të ardhur këtu, të cilët na bën me dije se u vendos në mbledhjen e grupit që sërish do të bllokohen punimet e këtij komisioni. Me çfarë argumenti bllokohen punimet e këtij komisioni, zoti Bylykbashi? Ju pyes juve sepse ju jeni propozuar për të qenë bashkëkryetar i këti komisioni. Gjone, nuk është kjo arsyeja e vetme e blokimeve? Pra, nuk është rëndësi emrat e përveçëm. Në 22 vitet e fundit, në funksion politik apo jo politik, si ekspert jam marrë me këtë çështje, di një gjë. Është bërë një reformë zgjedhore viti 2000 që ka qenë katastrofike. Çfarë ndodhi? Në ambientet e OSBE-s, në Tiran, u Partia Socialiste dhe Partia Demokratike u bashkuan për të bërë një reformë me shpresë konsensuale, sepse duheshin 84 vota, Partia Socialiste i kishte, në fakt, e vetme. Çfarë ndodhi? Partia Socialiste vendosi që çështjet e mëdha të rëndësishme ti bënte pa pyetur Partinë Demokratike. Partia Demokratike u largua nga i komision, ose nga i format reforme, dhe Partia Socialiste e miratoi e vetme me votat e veta kodin e vitit 2000, i cili prodhoi zgjedhjet e 2000-shit dhe 2001-shit, nga zgjedhjet më të këqija që janë bërë në Shqipëri. OSBE Odiri bën një propozim në 2001-shit dhe thotë, komision do të ngritë një komision bipartizan, i cili zhvillohet më tej në negociata që kanë filluar midis dhjetorit të 2000-shit deri në 5 prill 2002, kur Nano dhe Berisha, kryetarët e dy partive, firmosin një marrëveshje që sot e kësaj dite është një marrëveshje që ka shënuar politikën shqiptare.
E gjitha është për Komisionin e Reformës Zgjedhore. Komision bipartizan, që do thot majorancë dhe opozit. Për te i karagjozatave që përdor... Ku kryetarët kanë të drejtën e vetës, apo jo? Bashkryetarët. Pra, më pas ka zhvilluar drejt bashkryetarëve, po fillimisht në atë kohë thuesh, përfaqësuesit e PD-s dhe përfaqësuesit e PS-s duhet votojnë pro vendimeve. Pra veto është e nënkuptuar. E kuptoj. Pra 50 me 50 majoranca dhe opozita, në secilin krah do të përfshihen të gjitha partitë e majorancës dhe opozitës. Pra kjo historie sa partizan apo sa ballist që thotë Edi Rama është përbërë për të qeshin fëmijët, po jo nuk i përputhet realitetit. Dhe më pas, e drejta e vetos që në fakt shërben si mekanizëm konsensusi. Po ju them këtë gjë. Në 22 vite deri tani, veto është përdorur vetëm një herë. Dhe është përdorur në kohën kur nuk ka ndodhur më reformë zgjedhore konsensuale. Si? Nga 2002 deri në 2012, reforma ka qenë konsensuale. Komisioni Ruka Gjana, më pas ka qenë, ka vazhduar komisionet, ka qenë Rusmali, Blushi, më pas Rusmali, me dikët me Kasrat Islamin. Më ka vazhduar deri në vitin 2012, ka qenë gjithmonë konsensuale. Pasoja, një kod zgjedhor, thot Odiri, që në 2013, kod zgjedhor është bazë shëndosh për zgjedhjet demokratike. Po keni probleme me zbatimin, mund më vullneti politike tjere. Pra nga një kod me probleme i 2000-shit, në 2012-2013 ishte bazë e mirë. E prodhoi komisioni konsensual. E kuptoj. Nuk u përdor kurrë veto. Në këtë 10 vjeçar nuk u përdor. Është përdor vetëm një herë, ndoshta me drejt. E ka vënë veton Taulant Balla, bashkëkryetar, unë kam qenë bashkëkryetar nga krau i Partisë Socialiste, komisioni 2017-18-s, jo 2016-17-s, nuk prodhoi efekte, për shkak se Lulzim Basha vendosi të futesh çadër. E lan rrugë Komisioni Reformës. Përdori një kërkoj që të bësh elektronika në gjithë Shqipërinë brenda pak muajsh, gjë që ja tham që ishte pamundur, e kërkoj, Taulant Balla vendosi veton, ndoshta shumë drejt, që tishtë. Një herë vetme. E kuptoj. Çfarë do të thotë kjo? Mekanizmi i vetos ka prodhuar vazhdimisht konsensus. Çfarë po kërkojmë neve sot? Që vetoja, pra pengesa që të miratohen vendime pa dakordsinë e majorancës dhe të opozitës në të njëjtën kohë, ti shërbej konsensusit, po këtë ta ketë ajo që është forca reale e opozitës, që është Partia Demokratike që jemi ne, që do të thotë 20 e sa deputet që kanë firmosur njëherë një kërkesë për ndryshimin e përbërjes dhe përcaktuar kush është bashkëkryetari, edhe një emri përveçëm nuk ka rëndësi. Nuk ka rëndësi, thoni ju. Po në fakt, po bëhet mollësheri emri. Jo, nuk ka rëndësi emri. Unë besoj që këtë nuk ka qenë kurrë emri bashkëkryetari. Pra, as PD-ja s'ka vënë veto për emrin e dikujt në PS në opozit, asa problemet, problemet brenda jush, pra brenda Partisë Demokratike reflektohen dashur pa dashur në emër të përveçëm, sepse demokrat është edhe Ali Beaj, po ju nuk e doni atë. Unë nuk besoj që diskutimi është Ali Beaj apo Bylyk Bashi si cilësi njohje të asaj çështje. Unë besoj që është Ali Beaj nuk përfaqëson majorancën e Partisë Demokratike. Pra ai mund të jetë pjesë e grupit parlamentar, refuzon të jetë aty, nuk e përfaqëson. Pra 40 e sa deputet janë, kanë kërkuar që i tiki se nuk i përfaqëson më. Pra nëse ai përdor veton, nuk e përdor në emër të tyre. Kjo është elementi thelbësor. E kuptoj. Pra Bylyk Bashi apo kushdo tjetër, Ali Beaj po të ishte në këtë lloj qëndrimi, do të për nëse e përdorte veton, do të përdorte për ata 80% të votuesve të opozitës që kanë votuar qëndrimin ton. Pra ky është themeli. Dhe Rama do me këtë mekanizëm, pra arsye pse ai komision nuk mund është i papranueshëm, pastaj veprimet janë ato që vendos grupi. Ky komision është i papranueshëm sepse Rama po kërkon të vesh me bipartizanizëm konsensual falso, fake. Atë që ai tha me 31 dhjetor, do përpiqem të gjej konsensusin numerik. Si që vuri me sarkazëm në duke një ambasador para pak ditësh, nuk ekziston koncepti i konsensus numerik, është koncept politik konsensus. Pra nuk ka të bëj me numrat. Ajo që thotë Rama është unë, por kërkoj 84 votat. Ajo që ata që në ndjekin duhet ta kenë qartë. Edi Rama nuk i ka 84 votat që duhet ndryshuar kodi.
ka vetëm 75. Po. Si mund t'i bëj, për shumë? Duhet, më këto mund t'i bëj vetëm me Luzin Bash. E kuptoj. Pra, i duhet konsensualizmi i shtirur, i pavërtet, në Komisionin e Reformës, sepse ai e di shumë mirë që nuk mund kalojnë gjëra nëse dikush nga ne, Blykbashi apo dikush tjetër, vë veton për një propozim papranueshëm, por në dakordsi duke hedhur një thel këtu, një thel atje, mund t'ia marri Bashës. Po, dhe Basha ose të vetët kanë deklaruar edhe në këtë studio mandate. Se nëse ne socialistët na pranojnë kërkesat që kemi parashtruar, atëherë pse jo mund të votonim. Pra, domethënë, pra ai nuk ka pikën e rëndësishme se çfarë kërkojnë demokratët, shumica dormuese, opozita, që është pozicionuar ndryshe. Ai thot, nëse bëhet marrveshja, nëse ju kujtohet, unë gjëja parë që kam denoncuar kur u shkëputa nga Basha ishte marrveshja më jep reformën territoriale të t'jap vetingun. Në mjapësh këtë, është tik shkëmbjeti. Shkëmbim, i pastër. Por, këtë po themi, këtë jemi duke, shkëmbimet janë mbi bazë marrveshjes janë transparente. Pra, deri më sot, atë që unë njoh, ka transparencë, edhe 5 qershori. Ju nështë e kujtoni ose jo marrveshje 5 qershori. Ka një pikë në fund fare, e cila thot, nuk pati konsensus për sistemin zgjedhor. Çfarë ndodhi? Pra, opozita e madhe, që ishte në parlament, për fajin e vet nuk ishte në parlament. Ama që një marrveshje e mbështetur me ndërkombëtarët. Edi Rama e ndryshoi i vetëm. Sigurisht në gjykimin tim mundsinë ia dha Luzin Basha për ta bërë. Që kur do gji mandatet, derisa kur bëri propozimin që çonin drejt ndryshimit të kushtetutës. Ndërkohë që opozita përfitonte nga ajo marrveshje që ishte arritur me 5 qershor. Marrveshja 5 qershor do hodhën plera nga një ndryshim i njëanshëm. Përsëri këtë synon Edi Rama se nuk ka rëndësi çfarë Luzin Basha. Ka rëndësia ka zero, sepse Luzin Basha me 18 mandat e tij nuk bën dot asnjë lloj ndryshimi. Ka rëndësia që thot Edi Rama që thot unë do kërkoj vota në parlament. A mund bësh diçka ndryshe? Kjo është pyetja, sepse në fund të ditës, dakord, ju si vimësi të aksionit tuaj opozitar, blokoni edhe punimet e këti komisioni, dhe vazhdimisht kërkoni ndryshimin e bashkëkryetarit, po kërkoni edhe rikompozimin, pra përbërjen, sepse dy anëtarët nuk janë më deputet të kuvendit të Shqipërisë. Si mund të bëhet ndryshe, mos ndoshta ju duhet të ndryshoni kërkesat tuaja, qoftë për përbërjen, qoftë për funksionalitetin në tërsi të këti komisioni. T'ju them këtë, pra në vijim të kësaj bisede, ose be odiri, pra jo presenca në Tiranë, ata që kanë mandatin për të kontribuar me asistencë teknike dhe ekspertizë, që është odiri, zyra e Varshavës. Ata thonë, duke u referuar procesit që ka ndodhur në këto 20 vite të fundit. Pra edhe kur nuk ka funksionuar, nuk ka funksionuar se s'është gjetur konsensusi, por nuk e kemi hedhur dot njëri tjetrit. Që nga 2013 e këtej, nuk ka pasur më reformë zgjedhore me komision bipartizan. Por ata thonë, është një proces i cili tashmë ka shërbyer si një shembull i praktikës së mirë për rajonin dhe më tej. Pra komisioni bipartizan me bashkëkryesim ku bashkëkryetari i njërit krah ose të paktën i opozitës i takon opozitës reale dhe me veton ka qenë shembull për jo vetëm rajonin por për më gjerë pra për gjithë OSBE-n. Dhe ky është fakt që unë e di për shkak se kam punuar në atë organizat. Jo vetëm kaq. Do të thotë unë do të jap shembullin në vitin 2002 Fatos Nano do thonë ju, por Rama shumë ndryshëm nga Fatos Nano. Do të qojmë, është më për mirë apo më për keq? Fatos Nano, kryetari Partisë Socialiste, zotëronte në majorancë me 88 mandate. E ndryshonte kodin si donte. Kishte kërkesë nga ndërkombëtarët që ta bënte bipartizane, mund mos ta bënte. U ra dakord në 5 prill 2002 që komisioni të thoshte, jo vetëm ti miratonte me konsensus, por majoranca është me shkrim. Majoranca angazhohet mos përdor shumicën e saj të kualifikuar për të përmbysur vendimet konsensuale të komisionit. Pra edhe pse PD-ja me numra nuk e bllokonte dot, u arrit një dakordsi. Nano bëri një gjë edhe më shumë se kaj. Jo vetëm zbatoi këtë klauzol politike të shkruar, por nuk tha, dakord, këtë pjesë juve e keni vendosur kështu,
të tjera që dua t'i ndryshoj siç ma do qefi mua, mund t'i bëj me votat e mia. Jo, ai nuk e bëri këtë. Çfarë ndodhi? Jo vetëm u hodh shtrati një konsensusi politik në reformë zgjedhore, jo vetëm prodhoi përmirësime të vazhdueshme gjatë një 10 vjeçari dhe ligju bë i mirë. Jo vetëm ky 10 vjeçar prodhoi dy rotacione politike me vot 2005-ën dhe 2013-ën. Jo vetëm iku nga lista e problemeve për Bashkimin Evropian në 2013-ën, ne humbëm zgjedhjet, por me atë rast iku dhe çështja e zgjedhjeve nga lista e problemeve, është rikthyer më pas. Por shërbeu, procesi i reformës zgjedhore ka shërbyer gjatë 10 vjeçari si drenues, si shkarkim i krizës politike, ka qenë 2001-shi PD-ja bojkotonte parlamentin, u rikthye në parlament. Në 2003-shin zgjedhjet gjithsesi nuk shkuan mirë, përsëri qëndroi në parlament se kishte reformë tjetër që vitin pas. Po marrim socialistët, historia e Çadrës, Suris, etj. Me radhë. U rikthye në procesin e reformës dhe pavarësisht se kishte ndodhur 21 janar etj, u kthye në procesin e reformës dhe patëm ndryshime konsensuale në 2012-ën. Pra është një proces politik që shëron. Pyetja që shtrohet është, jo për ju, pra publiku, do ishte një pyetje që mund të jetë retorike. Pse Edi Rama nuk e don këtë mekanizëm që jo vetëm sjell përmirësime, jo vetëm mund përmirësoj ligjin për zgjedhjet, por mund të qetësoj dhe politikën sepse bën më normale për shqiptarët. Pse, në fakt? Sepse Edi Rama synon pikërisht këtë, të ndryshojmë në mënyrë unilaterale rregullat e lojës. Me të gjitha ta, pra, kse radhe Lulzim Bashën do të katandis a i në kërpërata 2.0. Ishte e para, kjo është nivelli upgrade. Do të përdorë në të njëtën formë. Ti marri ato votat se do të marrë, do jap 1, 2, 3, 5. Që të them unë, për shembull, si që tonë, si që diskutojnë, si që ka njërës që kanë qenë dëshmitarë, që diskutojnë dhe inshallah na jep drejtorin e postave që po bë votimi i emigrantëve me post, kemi mundësi të kontrollojmë diçka. Ka dëshmitar për këtë. Kush e ka kërkuar këtë? Po, në rrethet të përkatësit. Të Bashës. Pra, ajo që ka rëndësi, nuk janë quid pro quo e vogla, po ka dakordësi të mëdha. Dhe ne sot kemi një problem shumë të madh. Problemi më i madh sot në zgjedhje është futja e shtetit si një tank që shpartallon çdo lloj standardi. Shteti duhet të qëndrojë jashtë zgjedhjeve me të gjitha parimet ose vetë të qytetit Evropës. Në 2005-ën e vum rregulla për shkak se ishim jashtë parlamentit, nuk imponoheshim dot. U miratuan rregulla, le të themi, në se jo gjysmake të pamjaftueshme. PS-a nuk pranon të më shumë se sa aq. Unë besoj që reforma zgjedhore mbi bazën e shtotë Odiri në raportet e fundit duhet vendos rregulla shumë të ashpra për përdorimin e shtetit nga rregullat se si shpërndahen paratë tek njerëzit, ke pensionistët, ke kujtun, të gjitha ato. Pra, kinezëria ti ngjec në fyt, ai kodi zgjedhor që tha Rama është kinezëri, duhet ti ngjec në fyt kryeministit Rama dhe kujdo tjetër më pas. Çfarë masash do bëjmë për shitblerjen e votës? Si mund ta shtrëngojmë neve spakun dhe provorin që të hetoj më fort? Jo më fort, ta hetoj, se s'kam bërë asgjë deri më sot. Do ju them një gjë. Policia ka referuar vetëm opozitën për shitblerjen e votës. Nuk po e bëj pyetje. Po unë besoj që të gjithë ata që na ndjekin tani e din shumë mirë mekanizmin gjigant të blerjes së votës kapilare ose blerje vote ose blerje të drejtë e vote, qa do të thotë? Nuk ta blej do të votën, nuk jam i sigur që të vish votosh, ti do rish në shpi, bashkë me familjen tënde. Kjo nuk është blerje vote, kjo është më keq. Unë të blej dhe të anulloj drejtë e votës. Tani, ose kush janë rregullat që ne do fusim për këtë, si do të bëjmë të mundur që mos ndryshojmë më 1.300.000 zgjedhës pak i afër para zgjedhjes të ndryshojë qendra votimit. Një detaj që ndoshta ju s'e keni dëgjuar. 185.000 zgjedhës për shkak të këtij ndryshimi të papritur, të pakërkuar, pa ligj dhe pa njoftuar zgjedhësit. 185.000 shqiptar votues kanë dalë ditën e votimit 14 maj, kanë shkuar në qendër votimit ku kanë votuar në 15-20 ditët e fundit dhe u thonë që ti nuk e ke këtu qendër votimi. Dhe nuk dinin gjë pse. Ama dim që ka zgjedhës që kanë tentuar deri dhe 5 herë gjën qendër votimit. Por ne nuk dim se sa zgjedhës kanë shkuar herën e parë dhe e kanë lënë më pas dhe nuk kanë shkuar. Patronazhistët e Edi Ramës të vetën i kanë çuar
kurse ata të opozitës kanë eventualisht atë s'kan votuar. Tani kur ju na sillni këtë panoram, po e kuptova. Kur ju na sillni këtë panoram, po kuptohet qartazi që ky aksioni juaj për ta bllokuar sërish punën e këtij komisioni ndon se me sa duket sipas kësaj analize që bëni ju do të kalojë, do të miratohet, do të edhe pa konsensus, që nga i kot. Atëherë, çfarë keni vendosur ju të bëni, sepse OSBE-u Odiri bën thirrje vazhdimisht, partitë politike të angazhohen, thot, për konsultime të hapura dhe gjithë përfshirëse. Kujt i adresojnë këtë thirrje konkretisht sipas jush? Ata të OSBE-u Odiri dhe cili është mekanizmi tjetër, asin në mëngë që ndoshta keni ju për ta zgjidhur dhe për të patur një reform zgjedhore që do të na shpëtonte nga ky lloj realiteti që ju na sillni në vëmendje. Do marr termin asin në mëngë, në fakt nuk është as në mëngë, por në parlament pak më parë. OSBE-u Odiri din shumë mirë që ajo që kemi bërë deri më sot për një komision bipartizan real, një komision konsensual real, i cili ulet punon, i gjen zgjidhjet dhe ecën shpejt. Sepse e ka parë në të shkuarën. Po jo vetëm kaq, kemi edhe një avantazh. Odiri është i gatshëm ta ndihmoj. Një gjë që duhet të dinë ata që na ndjekin, Odiri nuk afrohet proceseve që janë me debat politik. Pra në kuptim, jo debat politik për çështje, por që nuk pranohet mekanizmi, pra ai mekanizmi s'është konsensual. Odiri nuk i afrohet. Por ama nëse ne jemi të dyja palët, siç ka qenë në të shkuarën, nuk ka rëndësi debatet e tjera politike që mund të kemi për qeverisjet. Kjo është për rregulla loje. Kjo nuk është si do dalin zgjedhjet, kjo është rregullat e përbashkëta të lojës. Odiri din që mund vi dhe t'japi ekspertizë shumë mirë. Ne e dim shumë mirë që ata mund ta bëjnë. Ne e dim që ekspertizat e tyre mund na ndihmojnë të ecim dhe shpejt dhe të ecim dhe mirë. Po, Odiri nuk besoj që bllokon procesin nëse sigurohen votat për miratimin. Odiri nuk vë, po nuk të jep mbështetjen. Nuk të jep ekspertët pastaj. Nuk të çon ekspertët. E kuptoj. Mirë. Dhe ne këtë e kemi humbje po të qetë kështu. Kjo nuk kemi, nuk fitojmë nga kjo gjë. Tani për te i kësaj, në vazhdim të pyetjes tuaj. Ju e dini shumë mirë që ne kemi bërë një kërkesë e cila u rrëzua nga majoranca që urrhum ndryshimin e përbërjes së komisionit. Pra ta çonin tek ajo që thot Odiri, praktika e mirë jo për rajonin, po për gjithë OSBE-n. Komisioni bipartizan i reformës konsensual i Shqipërisë ka qenë model në OSBE. Kam punuar 7 vjet, kam qenë shef i zyrës zgjedhjeve në OSBE. E di shumë mirë këtë. Kam qenë aty kur është hartuar ajo marrëveshje. E kuptoj. Tani nëse ata ta thonë këtë, nëse të gjithë ndërkombëtarët thonë duhet të jetë gjithë përfshirës, duhet të jetë konstruktiv, si mund të jetë konstruktive diçka që s'është konsensuale? Nuk mund të jetë. Dhe një parti ose qoftë një fraksion apo një parti sikur Basha të bëjë nesër bën një parti të vockël, s'mund prodhojë ai konsensusin politik të opozitës. Sepse është minorancë. Po është minorancë e thellë brenda grupit parlamentar. Dërmuese është pra majorancë i thotë jo, nuk është kështu, do bëjmë ndryshe. Tani, jo vetëm që ne e bëm dhe e rrëzuan, po ne kemi gati kërkesën tjetër. Që është? Për të njëjtin gjë, ne do kërkojmë për sëri të njëjtin gjë. Çfarë do të thotë kjo? Ne jemi të gatshëm për t'u angazhuar tani në mënyrë gjithë përfshirëse, në mënyrë të hapur, në mënyrë konsensuale, konstruktive. Kemi ne interesin që të vendosen rregullat për atë që ju thash, kundër shitberes votës, kundër përdorimit të administratës publike, kundër ndryshimit të listave zgjedhësve, kundër përdorimit të buxhetit qytetit për të bler favorin e pensionistëve etj. Pra, kemi pafund çështje, ju kujtohet ai libri i zgjedhjeve që është kaq 500 faqe. Është me prova që vijnë nga terreni. Rreth 300-400 faqe janë vetëm fakte që vijnë nga terreni. Dhe ne duam që të gjitha të eksperiencë ta kthejmë në rregulla që pengojnë majorancën. Kse radhë socialiste të pengojnë çdo majorancë të ardhme. Si ka mundësi në 2023 shqiptarët janë ende ke një situatë ku zgjedhjet e lira dhe ndershme u duken si ëndër, është barazme dhe duam Shqipërinë si gjithë Evropa, dhe ndërkohë, dita zgjedhjeve është si ditë lufte. Pra kjo është e papranueshme për një vend që do të futet në BE. U rrëzua, pse besoni që do të pranohet e dyta? Nuk, pse nuk shkoni në për shembull, po për shembull po e them. Pse nuk ishni dorë nga kërkesa për të qenë bipartizan ky komision? Pse mos jetë jo bipartizan për shembull? Tani, nëse vendosim këtë të fundit, do të thotë që ne duhet të heqim dorë nga praktika e mirë që thotë Odiri. Dhe Odiri e do këtë, thoni. Odiri e
e ka rekomanduar i pari në 2001, ishin rekomandimi posaçëm. Në vitin 2001, mazjedhës që shkuan shumë keq dhe reformës që shkoi shumë keq e 2000-shit, o dire e bëri, nuk e bëri kotë se erdi nga qefi. E dyta, Komisioni Bipartizan hap një rregullorin e kuvendit tani dhe do ta gjeni, do ta shihni që strukturë të këtij lloji nuk ka asnjë nen në rregullore që thot komisionet e posaçme duhet të jenë bipartizane. Jo, nuk. Edhe Komisioni i Reformës Drejtësi, që ishte 50 me 50, gjoja bipartizan, ishte vota e kryetarit, pas kishte bashkëkryetar dhe vota e kryetarit blente 2 fish. Pra praktikisht ishte me shumicë votash prapë se prapë. Pra ky është i vetmi komision me dakordsinë e PS-s dhe PD-s, kur kanë qenë njëra palë në opozitë, tjetra në mazhorancë dhe e kundërta, në këto 20 vite, dhe ka funksionuar. Pra pyetja është tani, dakord. Tani ju bëni një pyetje. E para nuk ka asnjë arsye pse duhet ta heqim. Arsye pse ne kemi shkuar ndryshe, pra kemi ka përcyer rregulloren, ka qenë kjo praktika e mirë që thotë ose Beodiri, se mund ta kishim ndryshuar prej vitesh tek gjë. Që të vazhdoj puna pra, që mos po nuk është çështja, nuk është çështja të mbaroj puna, po emrin të përvetshëm të bashkëkryetarit, mos ke fare. Që të vazhdoj puna, po nuk ka lidhje me emrin e bashkëkryetarit, më merr vër dikë tjetër, ë, në qoftë se nuk përfaqëson votën e opozitës reale, nuk ka rëndësi kush është emri. Pa unë di se çfarë mund të bëj unë reformën zgjedhore për shkak të eksperiencës time. Dikush tjetër nuk ka rëndësi din njësoj apo jo, vendimarrjet janë politike. Reforma zgjedhore do të them diçka. Reforma zgjedhore për sa i përket është interesi të gjitha partive. Mbi gjitha i partisë demokratike, pra ne si parti demokratike do marrim qëndrimet tona se kush është interesi i Partisë Demokratike. Do qëndrimi do të transmetojmë grupit parlamentar duhet të përçoj më tutje. Dhe, sepse është forca më e madhe e opozitës, sigurisht do të konsultohemi më pas dhe do të gjejmë dakordsinë dhe me aleatët tonë për çështje që duhet të gjejmë dakordsinë. Po ka elemente thelbësore, për shembull. Nuk është histori deputetësh se sa komisioner duhet ketë në për komisione. Është histori e Partisë Demokratike. Ne dim që në këtë moment Partia Demokratike në këtë situatë që ka kryer Rama merr vetëm një komisioner. Dhe në pranit ati një komisionerit vetëm, ndodhi manipulime. Si rasti Elbasanit apo i Kamzës, ku është vërtetuar se si operatorët shkojnë dhe votojnë në mënyrë të paligjshme, kriminale, sepse askush nuk është në gjendje ta kap këtë situatë, se është vetëm një. Duhet kishte 3, duhet kishte 4 sipas rastit. Ka vetëm një. Tani kjo mund të interesojë deputetëve. Po Partia Demokratike këtë ka çështje rëndësishme. Pra, ne do marrim gjithë vendime dhe do t'i çojmë atje. Vetëm konsensualiteti mundson qëndrimet e PS-s dhe PD-s bëhen bashk, majorancës dhe opozitës bëhen bashk, pra gjithë partive përkatëse, askush nuk do t'ia hedhë askujt në këtë histori. Pse do t'ju pyetin pse besoni që ai do ta? Unë nuk besoj që do. Nëse qëllimi i Edi Ramës është ajo që ai ka thënë në 31 vjetor, do kërkoj numrat dhe jo po, konsensusin. Dhe ju referua situatës në të cilën ju ndodheni, pra nuk është ai nuk pranon atë që vendosni ju, po zgjidheni ju thot jo, dhe vendoseni aty. Ka thënë diçka tjetër më herët ai, po në 10 orë. Ka thënë që të le të vendosë komisioni, do ta shohim ne më pas se çfarë. Pra ai kërcënoi dhe me ndryshimin e vendimeve, ndërkohë që në vitin 2002 Fatos Nano tha, ajo që vendos me konsensus do mbetet. Në vitin 2020 Këshilli Politik në marrëveshje kishte çfarë vendoset në Këshill politik do miratohet. Nëse parlamenti ndryshon diçka, rikthehet në Këshill politik për miratim. Por ai më pas e ndryshoi pjesën tjetër. Çfarë ndryshoi? Sistemin zgjedhor. Po ndryshoi sistemin zgjedhor që ndryshoi tjetër. Pra, më edhe një fjali vetëm kaq. Rama po kërkon të ndryshoi dhe të miratoi atë që do ai. Për të bërë 84 vota, vetëm në Zimbabwe. Atë po mirë, pse po e bëni luftën atë? Atë ndoshi nuk e jep dot këtë numër. Pse po e bëni luftën atëherë, kur e dini që do të shkojë kështu? Pse po e bëni punën? Ne nuk e dimë, ne po bëjmë luftën duke dhënë argumentat tonë publik. Duke dhënë argumentat si duhet të jetë procesi, kush duhet të jenë garancitë e procesit, çfarë duhet ndryshojë në këtë zgjedhje, ose po dire kishte një gjë shumë interesante, thoshte merrni me çështjet e rëndësishme për të zgjedhur. Pra, lini gjërat që janë problematike, merrni me problemet që ju kemi thënë ne. Sekreti i votës, shitblerja e votës, liria e votës, barazia e votës, përdorimi i patronazhimit, pra presioni mbi zgjedhjet, përdorimi i burimeve shtetërore. Ai thotë zgjidhni këto, pa këto nuk i keni standardet. Gjërat e tjera janë zgjedhjet e juaja, po këto janë problemi që kërkojmë ne. Tani ne po kërkojmë pikërisht për këtë. Kemi gati, i kemi prej vitesh tashmë të konsoliduar me qendrimet tonë.
Pra, nuk është historia kush ka bërë propozim për çfarë. Kjo nuk është histori beauty contest, kush bukurie, kush e ka me formatin më të bukur. Ka shpresë që të arrijë diçka? Dgjoni, un di që qëndrimi jonë është shumë i qartë, ja kemi komunikuar edhe partnerëve ndërkombëtar, janë e kuptojnë fare qartë. Domethënë nuk ka asnjë qëndrim në DNA-n time që synon të ndryshoj praktikën 20 vjeçare të konsensualitetit. Në këtë histori është Rama do konsensus, nuk do konsensus. Rama do rregulla të përbashkëta, rregulla zgjedhjesh të përbashkëta apo i do vetëm të tija. Dhe megjithashtu ka vendosur Rama të dorë nga manipulimi i zgjedhjeve apo jo? Tani kjo është pyetje retorike se të gjithë dinë që Rama është i projektuar vetëm për atë gjë, për të manipuluar zgjedhjet. Për ju, zoti Bylykbashi, struktura e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar SPAK apo SKAP? Dijoni, është pak e rëndësishme kjo. Mund të vendë një emër tjetër tani për konvencion këtu, që mund të jetë dhe sarkazm, ironi. Fakti është që SPAK-u ka dëshmuar veten e vet që është futur në agresionin e projektuar herët kundër opozitës. Nëse futet në këtë lojë, ai që do mbasi në afat mesëm, ndoshta afat shkurtër, jo, po në afat mesëm humbet SPAK-u. Afat gjatë është SPAK-u është bërë për të heqë kushtetuta. Pra, po ta zgjas më shumë. E kuptoj. Nëse përdoret, vendos përdoret për të goditur opozitën, siç ka vendosur deri në këtë fazë, sigurisht që kjo betejë nuk mbetet para reagimit, ne kemi vendimin e kuvendit kombëtar që organi më i lartë, është më i lartë sekretari i partisë. Ka marrë vendim me rezolutë që thotë kjo është histori politike, është subpolitik, ne do t'i përgjigjemi kësaj. Të marrim me që ishim ke reforma zgjedhore, të marrim i detyrë që ka SPAK, të hetoj krimin zgjedhor, korrupsion zgjedhor, që thotë shit blerja e votës. Ka bërë gjë deri tash? Zero. Zoti Beleri është në burg. Një sekond. Jo, nuk është në burg, është në tim. Por të gjitha rastet, nuk thash një gjë, të gjitha rastet që ka çuar përpara SPAK, po me sa duket në informacion tjetër që kam unë është policia ka çuar vetëm këto të opozitës. Goditja qesharake, askush nuk e beson, për mos u kthye asaj që tha më herët, është që paska bler votat opozita për të humbur. Dakor? Në rastin e Belerit, ai fitoi zgjedhjet dhe po merret me përdhun për të mos u lënë bëj betimin. Dhe kështu vazhdon. Po pra, i fitoj zgjedhjet nën fenomenin e shitblerjes së votave. Ky është pretendimi i Edi Ramës. Kjo është akuza. Ky Edi Ramës si drejtësisë, si institucioneve të drejtësisë. Tani që të bëjmë një dallim, ndoshta është defekti im ky në raport me në këtë diskutim. Duke qenë jurist, unë besoj që drejtësia është gjykata dhe jo prokuroria. Shteti ka prokurorinë, ka kodin penal. Qytetari thjesht ka kushtetutën, ka kodin e procedurës penale, garancit. Dhe garancit edhe si merret një provë. Pra nuk falsifikohet prova. Merret në mënyrë të rregullt, për ndryshe nuk vlen prova. Po themi gjë që kush është jurist e pranon të që po themi se e mëson ke A-ja e ABC-s juridike. Dhe ka dhe gjykatën e pançme. A është gjykata e posaçme e pançme? Deri tani ka treguar që është në të njëjtën lojë. Kështu që, prandaj e thashat dhe, nëse hyrë në një betej kundër opozitës, ka dy gjëra, humbet SPAK-u, një, sepse humbet politikisht, ka dalë gjukata kushtetuese dikur nga loja, ka dalë gjukata me radhë, sepse hyrë politikisht kundër opozitës. Dhe e dyta, humbasim investim të rëndësishëm, nëse SPAK-u do depolitizohet në moment caktuar, sepse nuk do të ketë më prokuror të përzgjedhur politikisht, hetues, kos, komunistëve të tjerë po do t'jenë profesionist mirë. Ne, nëse humbasim një instrument, do t'na duhet rishpikimi tjetër. Kush ka kohën të merret pa fund me reformë drejtësi? Ju besoni të institucionet e drejtësisë? Jo, po kuptoj. Dëgjoj, institucionet e dëshiruar në këtë, në këtë fazë, jo vetëm për faktin që 8 vite nga reforma në drejtësi e 2016-ës, akoma nuk është ngritur nga pista. Jo vetëm nuk ka bindur, jo po opozitën, po nuk po bind analistët, nuk po bind profesionistët, në mas të madhe profesionistët janë të bindur që e reformë ka shkuar keq.
për arsye politike dhe jo politike, të konceptuara keq. Por, në këtë moment, edhe në aspektin politik, unë gjykoj që barrën e provës dhe dyshimin arsyshëm, përsa i përket është i pançëm apo është i ançëm, për fatë keq është në kurrizin e SPAK-ut, gjykatës posaçme dhe gjithë sistemi drejtësisë. Ndoshta është kjo arsye që socialistët po punojnë për të ngritur një grup pune të posaçëm, është një grup pune informal si fillim, po kur të zyrtarizohet, formalizohet, do të ftohet dhe opozita, kam informacion, për të monitoruar mirëfillin institucionet e drejtësisë. Ka një vendim, kjo për shkak të skepticizmit tuaj? Ka një vendim të gjykatës kur unë e dëgjova që përpiqen ta shesin këtë. Pra, është një mekanizëm që përpiq u bëjë zullumin, po vishe me paketoje me leckat e tjetrit, në mënyrë që të mos duket që ja ke bërë ti faj. Merë e pistoletën, përpiqet të marrësh gjurmët e pistoletës që kishte, dhe kur ta vrasësh, thua që bëri vetvrasje tjetër. Tani, to janë teknika pesë lekshë. Ajo që është e rrezikshme, shqetësuese, është që majoranca po vendos të ngrejë një komision që monitoron institucionet e drejtësisë. Ndërkohë që institucionet e drejtësisë duhet të jenë ato që monitorojnë, eventualisht vëjnë majorancën përpara drejtësisë. Ka një vendim gjykatës kushtetuese, kur dikur u ngrit një komision për ILDKP-n, gjykata kushtetuese tha jo, parlamenti s'ka punë në këtë pjesë, nuk e kontrollon si e bën punën. Jo drejtësia, një institucion i pavarur me ligj. Ne ILDKP-n e mbyllim sot, krijojmë një gjë tjetër dhe s'kemi shkel kushtetutën. Po drejtësia nuk e heq dot. Tani të ngresh të komision kontrolli, duhet kuptojmë një gjë. Problemin e madh që ka sot Edi Rama. Edi Rama e kupton shumë mirë që në tentativën, duke dhe përdor SPAK-un, të krijojë ca standarde që janë shumë të ulta, që janë në shkeljet parimeve kushtetuese, me cilët po operon SPAK-u, historia e imunitetit e Sali Berishës, madje jo imunitetit, e paprekshmërisë të deputetit. Imuniteti është që nuk e jeton dot. Po. Ne të gjithë jetohemi. S'kemi asnjë kufizim. Por nuk mund të arrestosh dot, nuk mund të heqësh dot liritë. Heton në të lirë dhe fut në burg. Kjo e mbyll historinë, dakor? Tani, a ishte e rasti kur SPAK-u dhe gjykata vendosën thanë ne jemi mbi kushtetutën, mbi gjykatën kushtetutën, mbi parlamentin e bëjmë vetë. Nëse ky është standardi, sigurisht që ky standard nuk do të ndryshoj dot kur të vi rradha, ministrit më afër ose kryetarit të bashkisë që ka më afër, çfarë themun, Ero Velis për shembull, do të vi laku ke fyti, nuk ka për ta shpëtuar dot njerëz se standardi është përcaktuar më dhe mas asaj është Rama. Kështu që historia është në këtë periudhë që un kam pushtetin omnipotent. Si do të ushtroj presion që kur të vi zjarri që un të vi sa më vonë? Ka mundësi që un të bëj zgjedhje të bëj keq me rregullat që i vendos me korporata 2.0, që po mora përsëri pushtetin ta vazhdoj këtë komisionin monitorimit edhe për 4 vjeçarin e ardhshëm që SPAK-ut mos i shkojë mendja të vi deri tek un. E kuptoj. Ky është mekanizmi që lidhet vetëm me frikën e Edi Ramës, ashtu siç është për shembull tentativa për të hequr shpërdorimin e detyrës si vepër penale, se e di që një pjesë e ministrave në SPAK janë me këtë akuzë. E kuptoj, dakord. Faleminderit që ishit me mua në studio, zoti Bylykbashi, kënaqësit ju dëgjoja, punë të mbarë në vazhdim. Shpresoj se t'ju kem sërish në studio për të analizuar pse jo edhe me kaq shumë detaje të gjitha zhvillimet që na që pritet të ndodhin në ditën e vazhdim. Faleminderit. Faleminderit. Shkojmë në një hapësirë publicitare, kthehemi sërish pas pak.